në Këshillin e Ministrave të Jashtëm të Bashkimit Evropian. Qeveria ka vendosur të shtojë edhe 5.4 milion euro për subvencionimin e tarifave të energjisë elektrike. Ministri i Financave, Kuran Murati, ka thënë se subvencionimi i tarifave po bëhet në mënyrë që ato të mos rriten në mënyrë të pakontrollueshme. Ky propozim vendim ka të bëjë me ndarjen në kuadër të Ministrisë së Ekonomisë që përbën hapin e radhës drejt përmbushjes së zotimit ton për të ndarë 100 milion euro për subvencionim të tarifave të energjisë elektrike e që ato të mos rriten në mënyrë të pakontrollueshme, ka thënë Murati. Në mbledhje është miratuar edhe ndarja buxhetore kuadër të pakosë përballjes me inflacionin.